i përcjel publikut, më ke njohur gjatë këtyre viteve. Por me ndojë se uh, kam një armë të fort, që jam e pa komprometueshme, jam e pa uh, kërcënueshme, pasi kam kaluar dhe sfida akumat vështira, dhe me ndojë se tashmë, kur kam në kratim një ekip i cili mund të më ndimoj, do kemë gjithmon ato që me që njësa dhe këtu bisej, do më thënë të vërtetër. Mendoj se i ka mënguar transparenca këti populli, i ka munguar komunikimi e vërteta, dhe duke cilur dhe profesionin tim, në nërën si si unë kam munduar të gjej ngërqat, oktapodin, ngërshetat, e gjithë dhish, që është ka cilë politika i sotme, do të mundohem, do të kërkoj që dhe në ato që ka unë nuk besoj, të mos jem një kartoni ngritur, pro jo, por të jem një e vërte që ndoshtë ta dhe kollegët e mi të mendojnë disa erë nëse do stilin një, një propozim apo diqka që do tjetë me dyshimin se Alba mund të thotë diqka. Ka ardhur momenti për referendumet në Tiran? Absolutisht po, duhet një referendum. Për shumë, unë un jetoj në Romja, unë djejë dhe më dhe Romane shumë, sa se duha që të mitemi një Romanë ne kemi bërë një referendum përsa i përket mënyrën se si do të bërë një transportin publik. Do të jepe i, i transportin publik një kompanije private, apo do të jepe një tokvarje publike. Unë, bashkë me familjen time, kemi votuar që donëm një kompanit publike. Pas e dinim, se do të shkonë të private, do të ngrishin qmime, do të kishim i konkurenës, do bërë si taksi. U vendosë të, nga... të që ndronëte një transport publik, uh, transport publik, pra gjithmonë publik i a me gjan, I një kompanije publike. Menagjuar nga kom, bashkia e Romës. Gjë që ka premtuar dhe uh, kërë bashkia ku ardhshëm, Belin Këliqi, se jemi shumë optimistë që ne mund të marim.